Përfaqësu e si lartë i komunitetit ndërkombëtar në Bosnjë-Hercegovinë, Christian Schmidt, paralajmëroi se ky vend është në rrezik të menjëhershëm për t'u shpërbërë dhe për rikthimin e tij në konflikt. Në një raport për Kombet e Bashkuara, Schmidt tha se nëse separatistët serb zbatojnë kërcënimet për rikrijimin e ushtrisë së tyre, duke i ndarë forcat e armatosura kombëtare në dysh, atëherë në Bosnjë do të duhet të dërgohen më shumë paqëruajtës ndërkombëtar për të ndaluar një luftë të re. Në raportin e tij të parë që nga marrja e postit në muajin gusht, Schmidt tha se Bosnja po përballet me kërcënimin më të madh ekzistencial të periudhës së pas luftës. Mungesa e përgjigjes ndaj situatës aktuale do të rrezikojë marrëveshjen e Daytonit, ndërsa paqëndrueshmëria në Bosnjë do të kishte implikime më të gjëra rajonale. Perspektivat për ndarje të mëtejshme dhe konflikt janë shumë reale. Detyrat paqëruese ndërkombëtare në Bosnjë aktualisht i ka një forcë e Bashkimit Evropian, e njohur si EUFOR, me rreth 700 trupa, ndërsa NATO-ja ka një seli formale në Sarajevë. Udhëheqësi serb i Bosnjës, Milorad Dodik, është duke kërcënuar me ndarjen e Republikës Serbskës, entiteti banuar me shumicë serbe nga pjesa tjetër e Bosnjës. Ai po është duke thënë serbët e Bosnjës do të tërhiqen nga ushtria e përbashkët e vendit dhe do të rikrijojnë një forcë serbe. Tensionet me serbët e Bosnjës janë përshkallëzuar që kur paraardhësi i Schmidt ka vendosur një ligj që ndalon mohimin e genocidit dhe krimeve të tjera të luftës në Bosnjë.